Fleta shumë, Dhe ajo që ajo që O miri. Dalim xhiro tani. O miri, po le mo le të fol, po le le të Ti e the, se unë s'kam pse hapi ma atë, po. Me gjithë e po të them, unë atë e thash dhe i qëndroj. I qëndroj. Le ta hapëm, le Pak mos e hap. respekt. Erdhi. Jemi një musafir dy. Oh, kush erdhi? Ai një Si jeni? Ua! Erdhi Sabiani më duket apo s'është kështu. Ua, miri. Qa bën ti? Po të shti, kjo bjondja ka lënë e bardhë këtë brunën e si, se se marrë vesh. Se s'po e marrë vesh. Ore kush është me parë? Ore, unë kuptoj. Ore, unë ty, pa të marrë unë ty nga këtu nuk rri. Pa marrë ti mu nga këtu. Unë ty do të marrë, ti do bëhesh i imi. Ajo është boli tash. E kush di ti, është? ku Boli, s'kam, ti je boli. ku s'kam vajtur unë Ti je po boli. gjetër ty. Ti je boli. Po jo femër. Shiko, mua mos më injoro. U det boli jo femër. Mos më injoro mua tash. Kush e ky kjo? Ti do vish me mua, unë ty do t'i ndryshoj gjërat nga e para dhe ti ke për do vish me mua, do gjesh lumturinë që s'e ke gjetur kurrë. Mos janë Selina sot? Flokët? Apo Kush është kjo valla? Më doje që të di. Kush është kjo? Unë të kam ndjekur, të kam parë dhe ti më ke ndjekur mua. Kë moj? Po më ke ndjekur, më ke ndjekur në Instagram, më ke përfollow. Ku i moj? Mu mor? Ku i mor, moj, moj, qa du në mor? Po ti e mor, unë jam moj. Po pra, more vesh moj. Po mor. Mor. Dhe tani pastaj. Tani kujdeset na nga gruaja, do dish, po s'u merr kështu për shaka. Mos është bomba, më. Kush është kjo? mor? Mos është bomba, re, versioni femër. Mos është bomba mi. O mi. Mos është Rogerti, më, versioni femër. Ja, para punës. Tani, juve që jeni me këtë barkun e madh, mund të flisni dy fjalë për shkak? Jo. Ja, e kanë marrë në dorë gratë pushtetin. Gratë. Që janë gratë.